Anuncia të cilat janose motra tona ose vajza tona ose nuse tona, nuse të triven të ardhmen, është për edukatës që nusja në ditë të arunë nderin, trupin edhe turpin e saj. Ka plot prej muslimaneve të cilën ndoshta edhe janë të mbuluara, ndoshta janë me namaz, ndoshta janë me islam, në ditën e darsmës kalon kufit e islamit, kalon kufit e Allahut subhanu e ta'ala. Përgaditja nusës, se përgaditja e dhëndrit është shumë e lehtë, nuk ka filozofi, po përgaditja nusës ka filozofi. Ka mundësi shkon te frizeri mashkull, nusja e cila martohet me një musliman, a kjo nuk ka koment. Ka mundësi që muslimanja shkon te frizeria dhe i hik vetullat e saj. Pse? Një dit ka mu bo nuse, pa tjetër do të mi hik vetullat. Ndërsa thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e ka malku, malkimi Allahu tash mbi atë e cila i hik vetullat, dhe ajo që tjerave u a hik vetullat fiton malkimin Allahu. Çfarë ceremonie, çfarë darsë mashtë ajo ku personi në ditë gzimit fiton malkimin Allahu? Nuk ka gzim aty, nuk ka ceremoni aty. A përgaditja e nuses me harame, e na udhu billa në disa raste, apo për fat keq në shumë raste që vinë pastaj pytjet prej motrave muslimane të cilat shkojnë dhe pastrohen, depilohen organet e tyre të vajzat tjera. A ka drejt dikush me pa auretin e dikuj tjetër? Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mos ta shikon mashkulli musliman auretin e mashkullit, dhe mos ta shikon femra auretin e femrës. Ani sa është femër, ajo frizerka s'ka lidhje që është femër. Muslimanja e ka haram ta prezenton trupin e saj komplet para femrave tjera. Kjo hidhron Allahu subhanu wa ta'ala. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihfaz auratek illa min zaujetik, ruje organin tënd përveç se të bashortja jote. Nuk ka drejt askush tjetër, askush, që të shë organin e mashkullit apo femrës përveç atyre që janë martuar, dhe përveç në raste urgjente që kërkohet mjekim apo diçka tjetër. Në rastet e darsmës kalon kufit nusja, një dit bot nuse, dhe atë dit mo e haron Allahun subhanu wa ta'ala. Ka dhe prej atyre që harën edhe namazin, atë dit nuk falet. Pse? Se është lyj, është ngjyj, është zbukuru, si të marë abdes? S'mundet me marë abdes, dhe atë dit pas jacije i falë krejt namazet, apo ndoshta i len krejt namazet, e hidhron Allahun subhanu wa ta'ala. A ka bereqet në këtë martes? A ka bereqet në këtë darsëm e cila fillon me hidhrim dhe Allahu subhanu wa ta'ala? Pre edukatës besimtarit dhe besimtares është që edhe në këtë dit mos të haron Allahu subhanu wa ta'ala, dhe të përgaditet dhëndri dhe të përgaditet nusja pa problem, po pa i kalu kufit e Allahut subhanahu wa ta'ala.